Përshëndetje të gjithve do tjeni sërish me mua si për në këte edicion informativ në ekranin e Abus News dhe ndalemi të këtë disa zhvillime kërësore. Një 29 djeqari akuzuar për përdhunimin e një vajze në vidh u lanë në shëli nga gjukata e korqës. I rio nuk ka pranuar akuzat, por si pas prokuroris gjithë është e provuar. Gjukata e Korqës caktoj masën e sigurisë arrest në Burg për 29 vjeçari Ervis Rapo, krye plakun e fshatit Rehov të Korqës, i cilu arrestua pak ditë më parë se kishte kryer mërdënje seksuale me një 23 vjeçare nga i njëti fshat. E njëta manë siguria u kërkua edhe nga prokurori i këti qarku. Si pas organit e akuzës, Iriu akuzohet për veprën penale të kryerje së se mardhënjeve seksuale me vajzën, që kishte e probleme të shëndetit mendorë. Seansa gjyqësore u zhvillua me dyrë të mbyllura për shkak të natyres të qështjes. Në përfundim të saj, trupa gjukuese vendosi që 29 vjeqari i rapo të etohet me mas arest në burg. Mësohet se për pare gjukatës, i nuk ka prënuar akuzët, nërsa prokuroria ka pareqitur prova dhe fakte të cilat implikojnë në rapo në këtë nxarja. Nga jetimet e drejta nishme të prokuroris, ekspertizës mjeko ligjore, dëshmive, por edhe rëthanave të tjera, akuza e ngritur nda i rapos si pas prokuroris rezultone provuar. Policia Tiranës ka arrestuar tre persona, dy për cilve në përmjet call centerve mashtronin shtetas të huaj për t'investuar në bushta fiktive dhe një tjetër u kështë e premtuar atyre se do imbronte nga policia për të mosu prangosur. Ta arestuar janë Eduard Spasari, Fatmir Shërshori dhe Mariglen Karaj, të moshës nga 23 dheri në 34 vjeq. Tre të ishin të punësuar në një subjet call center dhe në bashkëpunim e njëri tjetër, në telefononin shtetas të, të huaj. U prezentoheshin si agent shitjesh dhe për mashtrimit i bindin ata që të investoni në bushtën fiktive Forex. Nga ti me se Mariglen Karaj me antë mashtrimit për përfitime monetare, ju kishte e premtuar dy të arrestuarve të tjerë se do të timbronte nga policia. Pas operacionit, policia sekwestrojë njësi kompjuterike, USB, aparate celular, bloqe me shnime me dënat e shtetat zve të mashtruar, si dhe shumat të ndryshme monetare të përfituara nga mashtrimet. Një konflikt në TikTok u pasua me kris marmës dhe dytë plagosur në durës. Një 25 vjeqarë që loj me pistolet ndaj një të tjetër dhe një shoku të ti që i kishtë thirur në mesnat për sërim. Dë 21 vjeqarët morën në dimet leta, ndërsa autori krimit është ende i lirë. Një koment në TikTok është bërë shkak i një sherri mes të në Durrës që përfundoi me dy të plagosur me armë zjarri. Autori Klajdi Mansaku është shpallur në kërkim pasi ka qelluar me pistolet Jurgen Vrionin dhe Arben Haxhiun. Gjarja ndolli në orë të para të mëgjesit të sështunës, por shërri më stërinve kishtë nisu që për imbrëmjes të sëpremtes, pas komentit në TikTok. Pidimishtat a kanë folur në telefon dhe kanë në një takim për të sjeruar. Mario dhe Jurgen Vrioni, të dy kushërin, së bashku me shokun e përbashkët, Arben Hagiu, janë njësër me automjet në orën njëtë të natës në drejtim të lajgjës nëmër 10, në Durrës, ku edhe jeton autori Klajdi Mënsaku. Ky fundit pasi ka parë në automjet tre persona dhe për të mosu gjendur në befasi, kanë zjerë armën e zjarit dhe ka qëluar në drejtim të tyre. Policia ka ushtruar kontrole në banesa dhe ambjente ku dyshojë se mund të fshijet 25 stepes vjeqari Mansaku. A i është një personaj mjaft viral në rjetët sociale, kryesisht në TikTok. I plegosur i Mario Vrioni i rezulton me precedente më parë penal për lëndët narkotike dhe drejtim automjeti pa patentë. Në prak të festës e pashkëve ortodokse, mira emigrant nga Greshia vinë në Shqipëri për të festuar me familjet e tyre. Në pikat kufitare me Greshin, në këto orë ka fluks të lartë hyrjesh. Pashkët ortodokse kanë siel në dhe emigrantët shqiptarë. Në pikën kufitare të kapshticës, gjatë 24 orëve të fundit, kanë hyrë dhe kanë dalë nga vendi ynë më shumë se 8.000 shtetas, shqiptarë dhe të huaj. Fluxi më i lartë ka që në hyrje të teritorit shqiptar me 5.612 qytetar. Lëvizjet të shtuara ka pasur edhe në drejtim të greqis, ku kanë dalë në vendim shqinj 3.257 qytetar. Për të përbaluar fluxi në rritje të lëvizjeve në dërkufitare, policia shqiptare ka shtuar numrin e sporteleve, duke hapur tre të tila në dalje dhe katër në hyrje, ndërsa pala greke mësohet se popunon me 4 sportele. Burime nga policia deklaruan se gjatë 3 ditëve të fundit kanë hyrë nga Greqia në vendin tonë më shumë se 16.000 persona dhe kanë dalë afrë 7.000 të tjerë. Ndërsa në pikën e kalimit kufitar të qafthanës, që lithë Shqiprin me Macedonin e Veriut, kanë hyrë dhe kanë dalë më shumë se 4.500 qytetarë. Ministria e Brëndshme ka propozuar disa ndryshime në ligjin për shtetsin shqiptare. Konkretisht, propozohet ullja e moshës në 18 vjeqë për të huaj që mund të marrin shtetsin shqiptare. Dënje e saj me pëlqimin e të dy prinderve. Po ashtu sugërohet që edhe njohja i gjuhës shqipe të jetë kusht për dënjen e shtetsis. Ministria e Brendshme ka hartuar disa ndryshime në ligjim për shtetësin, që i lejon të huajt të pajisen me shtetësin shqiptare. Një prejtyre, si pas relacionit, ka të bëj me fëmijët e por sa Ata mund të amarin shtetësin shqiptare, me njëherë, vetë me pëlqimin e dy prinderve, dhe pa pritur të mbushin moshën 18 vjeqë, si që ka qenë deri më tani. Në relacion, citohet se për shtetasit e huaj, që nuk kanë bushur moshën 18 të tëmbëdhjet vjeç, shtetësia shqiptare mund të fitohet vetëm me pëlqimin e prinderve ose kujdestarit ligjor. Ndryshe nga më herët, shtetësin shqiptare me ndryshimet e reja të propozuar nga Ministria të huajt mund të përfitojnë, edhe nëse nuk zëtërojnë njohurit të gjuhës Shqipe, të folur e të shkruar, të vërtetuar nga institucioni përkatës ersimor, si dhe njohurit bazë të historisë Republikës e Sh Një tjetër ndryshim është edhe heqe e kriterit kufizues të moshës 18 vjeq për përfitimin e shtetësis shqiptare. Kjo do të pëhet e mundur, kur personi që kërkon të marrë shtetësi në vendin ton nuk përbën kërcenim për rendin publik dhe sikurin kombëtare shqiptare, por edhe në rastet kur Republika e Shqipëris ka interes komptar apo interes në fushën e arsimit, shkencës, artit, kulturës, ekonomisë dhe sportit. Një ndërë propozuesit kryesor të ndryshimeve ligjore është Federata Shqiptare Futbolit. Si pas reguloreve të FIFA-s dhe UEFA-s, aktivizimi i sportistëve në emrin dhe logo, se të kur fëshëfëja evidenton talente të spikaturat të sportistëve të huaj, ose me origin shqiptare, Kosovë, Macedeni e Veriut, apo Preshev, të vendeve të rajonit e mëgjerë, lindë nevoja e fillimit të procedurave për aplikim të fitimit të shtetësis shqiptare për këta sportis të huaj. FSHF është e mendimit se vendosja e kriterit që të ketë mbushur moshën 18 vjeq siel një kufizim të math në dritimin e kërkimit dhe zbulimit të talenteve të reja, jo me shtetësi shqiptare, për përdhënjën e kontributit të tyre në skuadrat e kombëtarës shqiptare. E Edi Rama kërkoj votën e kavajzve për kuretarin aktual të bashkis, metës dhe berishës ju referua si hjetës të shkuarës dhe u kujtoj qytetarëve të kavajës se vota për ta është këthim prapa. Mos kërkoj një votën qëndë që kafshojnë kërkeni gomarin për punë u shprej Rama në kavajë. Edi i, i bëri thirrje e qytetarëve të Kavajës që të mbështesin kandidatin socialist Redian Krali, u kërkoi që të mos votojnë Metën e Berishën që i quajti dyhije të së shkuarës. Kush ja e votën atyre? I pret vetes biletën për të ecë mbrapsh. Tani ktheuni dhe shkoni në shtëpi duke ecë mbrapsh. Shkoni, ktheuni. Batutat nuk i kurseu edhe për kundërshtarët. Shkosh për të ngarku dru edhe të kesh alamet gomerësh këtu, si puna jonë, edhe të marrësh qenë, që të ngarkojnë drut, kjo nuk bënë vaki se qeni së ngarkojnë të drut. Dhe në vëndë se të ngarkojnë drut, edhe të hashtë në i kafshimë pastaj. Në një takime e përfajsues të biznesit në Kavaj, Rama premtoj një stadium të ri për këtë qytet. Atere, në qofë se do në evni mundësin të ndërtojmë, sa të na jepni, do fillojmë projekti për të ndërtu. Së e dhat, do të ashemim edhe dil, lui, luj, shkoni luni, keron atje që e keni zonë me ndërtime e palejati. Para qytetarve të kavajës, një thumbë, pati edhe për sali berishën. Shqiprin NATO, e futi Amerika, që sot, që sot, Gjiprinë vazhdo në donato, po ata sto me i pa me sy dhe e thot publikisht që për Amerikën janë non grata. Kreu i qeveris shëqërojë në këtë takim edhe nga kreu i bashkisë të tiranës e rionve liaj. 29 zyra të këmbimit valutor në vend janë mbyllur vitin e kaluar pasi nuk zbatonin regulore dhe ligjin për katës. Si pas bankës së Shqipëris, në total, në vend rezultojnë 583 agjensi të këmbimit valutor. 29 zyra të këmbimit valutor janë mbyllur gjatë vitit 2022 në raportin vjetor të Bankës të Shqipëris theksohet se këto subjekte janë inspektuar dhe ka rezultuar se kanë bërë një sër shkeljesh në këtë mënyrë është vendosur që të hiqet licenca shkeljet janë vëritur në mos respektimin e procedurave identifikuese të klientëve dhe të identitetit të tyre në ruajtjen e dokumentacionit të veprimeve valutore si dhe njohuri jo të mjaftueshme dhe mos zbatimit detyrimeve ligjore por ndër të tjera, vitin e kaluar janë licensuar edhe 56 subjekte të reja që ofrojnë këmbimin valutor, duke arritur në total në 583 të tila. Kjo është shifra më e lartë e agjensive të këmbimit valutor e registruar gjëtë viteve të fundit. Nëse bëjmë një kreasim të shifrave, rezulton se në vend operojnë në rrëthet 10 agjensi të këmbimit valutor më shumë se 4 vitet e fundit. Për te i shkëmbimi të parave, këto zyra ofrojnë edhe pagesa për faturat të ndryshme për qytetarët, nërko sektori bankar vazhdoj që të mbizotërojt nga prania filialeve të grupeve të huaja bankare me origin të kapitalit nga bashkimi e Europian, nërko që numri i bankave që operojnë në vend duhe reduktua me një gjatë vitit të kaluar. Në fund të vitit 2022 në vend operonin një mbëdhjet banka që ushtronin veprim e tyre, në përmjet 401 degve apo agjensive bankare. Depozitat e shqiptarve në banka janë rritur përvërsisht krizës ekonomike dhe rritës së qmimeve prej luftës në Ukrajinë. Aktualisht, në bankat e nivellit të dytë, shqiptarët kanë 10 miljard euro, ndërkohë një vit më parë kishin 9.2 miljard euro. Pavarësisht krisës të qëmimeve nivelli i depozitave ka pësuar një rritjet të ndjeshme gjatë vitit që lam pas. Në bazë të raportit vjetor të agjensisë të depozitave në total, ato ka pëmblerën e rreth 10 miljarde eurove, në vitin 2022 nga 9.2 miliard që ishin një vit më parë. Nga të dhëna rezulton se pjesa më e madhe e logarive që zotërohen nga individet janë bosh. Si pas raportit të agjensisë depozitave, mbi një e treta e logarive që zotërohen individet janë vetëm për të e pagave. Në këtë numër ka depozitues me balanë 0 dheri në 100 lekë që është minimum i ligjor për kompesim të cilët në djetor të vitit 2022 janë 900.323 persona. Ndërko, individet që ka në banka midis 100 deri në 2.5 milion lek, përbëjnë 60% të totalit të numrit të depozituesve. Depozituesit e mëdhenjë janë më të pakt, por kanë peshën kryesore të kursimeve në banka. Janë rreth rrez 115.000 individ që kishin depozita më të mëdha se 2.5 milion lek në fund të djetorit 2022. Si pas numri të logarive, ata përbëjnë vetëm 4.5% të totalit të depozituesve. Peshën më të madhe të depozitave të sigurueshme të individëve e zënë ato në lek me 28% e ndjekur nga ato në euro me 26%. Gjatë vitit 2022 e curia e depozitave të individve në leka ka në pozitive gjatë gjithë muajve të vitit, me përjashtim të një rënjeje të let në muajt mars, korike, gusht. Dhe përfundojnë këtu këj edicion, për për gjdoj informacion një mjafton klikoni në faqen abësënjus.pl këmë vitëm një klik për ditësojnë me të reja dhe zhvillimet për të fundit. Abësënjus dhe gjeni edhe në Valte Radius në frekvencer 105 fm. Virtual Wars vjen vedon pas pak, ndërsa bashkë dëndajemi këtu një rupafshim.